Përshëndetje edhe një herë. Siç që thash në orën e kalume, prap do të bëjmë një detyrë përmes teoremës së tevenenit, ku do të tentojmë të zgjidhim vetëm se një rrymë në këtë qarkën që e kam dhënë në tabelë, duke konsideru se tensioni i tevenenit ose tensioni ekvivalent i tevenenit është tension i hapit të zbrazët dhe rezistencat ekvivalente janë rezistencat e përgjithshme, po në këtë rast duhet me pas kujdes se kemi të bëjmë me numra kompleks. Pra qarku është i dhënë në këtë formë. Është një rezistencë aktive termogjenere, është edhe një rezistencë reaktive, kapacitive, pra një kondenzator, janë të dhëna dy forca elektromotorike E1 dhe E2 në formë komplekse, dhe në mes të tyre është i dhën një induktivitet ose një bobin me karakter induktiv, në për të cilën ne e kemi për detyrë të zgjidhmi rrymën që rrjell. Kuptohet edhe kjo do të japë vlerën në formë komplekse. Prandaj me njerë po fillojmë, duke e më njanuar pikësë pari degën e cilë e përmban bobinën dhe rrymën, dhe pjesa tjetër mbetet e njëjtë. E, alpja bojmë kështu se ka njerë përgabojmë, e një, të vjen rezistori R, kjo është pika një, pastaj vjen kondenzatori C, dhe vjen forca elektrolivizore e dyta e dy, por kohjen tash e ka të poshtë. Ashtu e kemi marrë për. Dhe e mbyllim qarkun, kurse këtu në mes ku do qoftë prej këtu deri këtu është pika 2. Pra detyra jonë është që ta caktojmë tensionin në skajet e pikave 1 dhe 2. Pa shënë e kështu, U, 1, 2. Kuptohet së pari dum të zdilim rrymën në këtë qarkë. Rryma në këtë qarkë do të rjelë kësisoj. Pasi që jemi duke vepruar me numra kompleks, mos të arrojmë se xc-ja e merë shenjen minus jxc. Dhe rryma e përgjithshme i, si mbas ligjit të omit, në formë komplekse është të barabart me kjo ka shenjen plus shumën e tensioneve në numërus e një komplekse plus e dy komplekse, pasi që të dyjet e kanë kohjen e njëjtë, thyje për rezistencat aktive dhe reaktive. Rezistenca aktive është R, kurse rezistenca reaktive kapacitive ta shqipet me numër kompleks dhe ajo nëse i kujtohet është minus J X C. Kurse për ta gjetë qarkun, respektivisht për ta gjetë tensionin U1-2, do të shiqoj vetëm se këtë pjesë të qarkut. Apo mund me anën tjetër, nuk prishpun. Pra kjo mbyllet dhe do ketë këtë formë. Plus e një rezistenca R dhe këtu vepron kjo tensioni jon i kërkuar U1-2 në formë komplekse
dhe këtu rrjell rrymën që e gjetëm në formë komplekse të këtiu. Pra, duke u nisur nga ligji i dytë i Kirkhofit, e një minus rezistenca që shumëzohet me rrymën në jep tension, r herë i, minus kahja e tensionit u një dy është në të kundërtën nga e njëshi, pra e marmi u një dy, dhe kjo krejt është e barabart me 0, pasi që po e kërkojmë u një dyshin, në formë komplekse, kjo dhe lanën tjetër bëhet plus, dhe relacionin nuk ndryshon në këtë anë aspekt. R herë i. Tash të vlera e rrymës i, mund të zavendësojmë vlerat. E njëshin e kemi 10. Po shënoj minus, nuk e di çka është. Plus e 2. E 2 që është plus jotë 10. Po është e kemi rezistencë në R2. Dhe e kemi minus jotë x. Minus jotë x e në kemi 2. Dhe kjo është të barabartë. Këtu mund të nëzirë një 2 shpara klapës. Mërenda mbetët 5. Plus jotë 5. Dhe këtu e nëzirë me një 2 shpara klapës, mretet 1 minus jotë 1. Për ta tjeshtu pak qarë, këndyshi me dyshin tjeshtohet, dhe rrima mbetet 5 plus jotë 5, thuje për 1 minus jotë. Si që kemi mësuar, 5 plus jot 5, 1 minus jot, dumi të lirohemi nga numëri imaginar në emërus, duke e shumëzuar me numërin e konjuguar kompleks të emërusit, 1 plus jot, 1 plus jot, dhe e dimi se poshtë njëshi me njëshin shumëzohet, joti me jotin shumëzohet, kjo është 1/4 plus 1/4 që bojnë 2, kurse poshtë nëtë kemi me shumëzu 5 herë 1, 5, 1 herë 5 jotë plus jotë 5, vjen plus 5 jotë, edhe jot herë jot, bëjnë jot në 4 orë, jot në 4 orë është minus 1, edhe 5 minus 5. Minus 5 me plus 5 tjeshtohet, në mbetet jot 5 plus jot 5 bëjnë jot 10, syja për 1 edhe 1, 2, 10 pjestu me 2 bëjnë 5, dhe vlera e rrymës është jotë 5 amper. Të cilën tash e zavendësojmë në vlerën e ijës, për ta gjetur tensionin e të venenit. Dhe u një dyshi në formë komplekse është i barabartme. E njëshin e kishim 10, minus rezistencën e kishim 2, herë i e në kishim e gjetëm jotë 5. Jotë herë 5 dhe kjo është e barabartë me 10 minus 2 herë 5 bojnë 10 jotë. Dhe unë po e shënoj këtu në pjesën e sipërme, vlerën e tensionit u një dy në formë komplekse. Kjo është e barabart me 10 minus 10 jot,
që neve na vynë për rezultatin përfundimtar. Pasi që e gjetëm tensionin e të venjenit, ose tensionin ekvivalent, në kam betë të e gjejmë edhe impedansat, duke pasur parasysh se pikën 1 dhe pikën 2 nuk guxojmë ta ndryshojmë. Dhe këtu e kemi. 1 rezistor R TE-ja do të kemi lidhje të shkurt. Lidhje të shkurt dhe në anën tjetër e kemi kondenzatorin me kapacitet reaktiv C dhe qarku të prap jep lidhje të shkurt, e dysh jep lidhje të shkurt dhe ne kemi me gjetën në më thonë në këto dy skaje që kjo është Z ekvivalente këto ose Z të e të venjenit. Si që po shifni tash këto, këto dy impedansa janë paralel, pra mund t'i paratjesim kështu edhe. Pika 1, 1 na është rezistenca, tjetra është kapaciteti, dhe kjo është pika 2, që ne jemi mësue në mënyrë direkte të gjejmë ekvivalencën e tyre me një impedancë ekvivalente, po e shënojmë me ZT ose Z ekvivalente, dhe kjo është e barabartë me R me formulën e përbashkët R herë minus J XC, pasi që jemi në domenin kompleks, suje për R plus glapa minus J XC. Dhe kjo është e barabart me Z ekvivalente, kjo është e barabart me Z T, e barabart me i japim vlerat, R-ja është 2, herë minus J, XC jene kemi 2, R jene kemi 2, minus J, XC jene kemi 2. Në dokët ma mizë është 2 shkjo, jo në 4 orë. Kjo banë minus 4 J, 2 minus J2, ZT-ja është e barabart me mundemi një minus 4 J, një dysh me nëzirë para klapës, një bile edhe një minus mund me nëzirë para klapës, në mbetet këto minus J plus 1. Që të largohemi nga emërusi. Kjo është 2 J suje për 1 minus J. Pra gjetëm impedansën komplekse, të shofa është vlera e sakt. 5 J, 5 J. Pra përsisht është që të dykund. Dhe vazhdojmë të lirohemi nga një minus J, dy J, herë
një plus jotë, kjo është të barabart me një në katëror, plus një në katëror, dy herë një jotë, dy jotë, dy herë jotë, dy jotë në katëror, minus dy, kjo është të barabart me, po është e kemi një në katëror, plus një në katëror, dy, këtu e kemi minus 2 plus j, 2 dhe z të ja është të barabart me nëzirë mi një minus një plus 2 para klapës mrenda mbetet minus një plus j Syja për 2, 200 me 200 tjeshtohet, dhe kjo mbetet minus 1 plus j. Pra e gjetëm edhe vlerën e impedansës ekvivalente ose impedansës së terenit, dhe qarkët dhe të merë këtë formë. Generatori i terenit e të ose e ekvivalent impedansa z ekvivalente të dhe kësajja përshka ndjesmi bobinën induktive që ne e kemi dhenë me formën xl dhe ta shumë letë e gjejmë qarkun faktikisht të rrimën që e kërkojmë, kjo është i e barabart me e thyje për z të plus j x l. Pasi që edhe kjo është komplekse, e jene kemi, e të jene kemi e të jene kemi, e të ja është u të apo a 10 minus 10 jot minus 10 jot thyje për z të ja është minus 1 plus jot plus x lë ja është jot herë 1 kjo është e barabart me 10 minus 10 jot Thyje për jot me jot tjeshtohet, mbetet minus 1, kjo është e barabart me minus 10, minus i këtu janë rënshenje, bot plus 10 jot, dhe përfundimisht rryma në bobin në form komplekse është e barabart me 10 plus 10 jatë që ishte detyra e jonë për ta zdil. Pra i është të barabart me minus 10 plus 10 jatë në 4 orë. Ju falem deres për përkushtim miropafshim.